Lahan këto. Nuk ka ujë. Dakor. Nuk ka ujë që t'i lajë këto. Ky është. Do t'a zgjidhësh problemin. Nuk e zgjidh më zotëri me tri hafije. Ke vu tri në rikula hafije këtu në grupa, më tonë. Problemi zgjidhët, hajde të bëjmë ligjin. E konfliktit interesit. Ta plotësojmë atë me çdo nen, atë po bën Macron, atë të bëjmë dhe ne. Pa, nuk zgjidhët me tri hafije. Zgjidhët me ligjë fort, po ti ke frikë nga ligjit. Se ty në punë këto forma, edhe dy fjallë shë fundi. Politika ju e jashtme është një salat Macedonas. Koha mbaroj, Zoti Berisha, faleminderit ulu. Jo, s'kam asnjë sekond për askënd. Lutem, Zoti Berisha, Zoti Berisha, të lutem ulu. Jo, nuk lejet. Nuk lejet, ulu, Zoti Berisha. I thetë gjithë ato që kishe përthënë, ulu, të lutem shumë. Ulu, Zoti Berisha. Zoti Berisha, ulu. Zoti Berisha, ulu, mos më detyro që në këtë seancë të vazhdoj aplikimin e masave që parashikon rregulloria. Të lutem. Jo. Jo, nuk ka asnjë. Asnjë. Po plotëson minutat. Zoti Berisha, ulu mos e tepërot është jasna në planin etik, as politik, as procedural. Ulu të lutem. Ulu. Ulu dhe mos e gënje këta kolektetu se i merë qafash. Ulu. Faleminderit. Atëre, vazhdojmë, fjallën e ka Zoti Fatmir Xhafaj, të pregatitet, gëtë spodhë.